Jemi rikthyer në studio të flasim për sezonin turistik. Natyrisht Vlora është një nga destinacionet e preferuara për turistët vendas, por e veçanërisht ata të huaj. Ebrieta Maçaj është në këtë lidhje të drejtë për drejtë, është bashkë me Ervin Sotën nga shoqata turistike për të na folur më shumë për nisjen e këtij sezoni, për turistët, kush dominon, kush e ka preferuar më shumë Vlorën nga turistët e huaj kryesisht gjatë këtij sezoni turistik. Ebrieta, përshëndetje. Përshëndetje Smeralda. Atë si ka nisur ky sezon turistik, kush janë turistët që dominojnë atë? Në fakt, jam ashtu si shtatë me kreun e shoqatës një nga shoqatave turistike në qytetin e Vlorës, Ervin Sota, pikërisht pra, për të folur për sezonin turistik i cili duhet tënë se ka nisur qysh në muajin maj, por tani presim le të themi korrikut e gushti janë ato muajt e pikut të sezonit. Ervin, në fakt, si është ky sezon? Le të themi si duket? Ka pasur pritshmëri të larta nga operatorët turistik, të paktën të gjitha komunikimet që kemi pasur me ta. Atë faleminderit për këtë interesim ndaj kësaj teme shumë të rëndësishme për qytetin tonë të Vlorës. Turizmi, pritshmërit i ka pasur të larta, qysh në herën, qysh në pranverë, po për fat, për irtë realitetit, për pjesën e kohës, që si që dim shumë mirë në qershor, kishte disa problematika, kishte pak dallgëzime, ndërsa korriku ka hyrë, le të themi, shumë i suksesshëm, edhe me shumë barësi, sepse jemi pothuajse në nivele 80% të prenotimit të gjithë strukturave hotelerike. Dhe nëse mund të flasim për turistët, nga për turistët e huaj, sidomos, cilat janë ato shtetet e cilat këtë vit, pra këtë sezon, kanë zgjedhur më së shumti? Po, ne si Arta, si shoqatë e parë themeluar me seli në qendër në Vlorë, pikësynimin tonë qysh në piknisje, qysh në start, e kemi patur tendencën, ashtu si që ne gjithë shikojmë drejt perëndimit, e kemi pasur tendencën e targetit final si turist të Europën perëndimore. Dhe kryesisht, sot, po shikojmë frutet, ma di që në pranverë kemi patur që ka pasur vërtet shumë nordik, ka pasur nga Gjermania, Holanda, Belgjika, ka pasur edhe spanjoll, madje që na bën përshtypje sepse Spanja mbahet vetë për një vend turistik, deri edhe zakonisht për të shumë llojshmëri dhe ngjyra të nacionaliteteve perëndimore kundrejt asaj që ishte më theksuar deri pak më parë, që ka qenë ajo pjesa lindore, por që këtu ka edhe Ukrainas. Theksuar edhe më përpara, kemi një polakësh në nart, një shtëpi tradicionale në nart, dhe për restaurojnë, gjithashtu këtu nga vendi ku jemi, prapë gjermanësh që s'kan lidhje me shqiptarët, kanë blerë një apartament. Do të thotë që imazhi e reputacionin qytetit të Vlorës është ngritur, sepse do të thotë që kanë kredibilitet të lartë. Italianët tani le të themi që janë qytetarë të Vlorës. Italianët i kemi